Shqitja të kinezë dhe Bankers Petroleum, kompanisë që ka me koncension fushën naftë mbajtë se të patos marinzës, po shkon drejt fundit. Për mes njoftimi për median, kompanija me veprim në Shqipëri njoftoi se administrata shtetërore kineze e këmbimit valutor ka miratuar planin e shqitjes të kdegët e GeoJet Petroleum Corporation. Në këtë vendim të autoriteteve kineze, Bankers thotë se janë plotësuar të gjitha aprovimet e nevojshme regulatore për përfundimin e marveshjes së shqitjes. Bankers parashikon që procesit të mbyllet përfundimisht në javët e arshme para datës 30 shtator 2016, por data do të saktësohet në ditët në vijim. Në bazë të marveshjes, GeoJade Geo Jade do të martë gjitha aksionet e emetuara dhe të përbashkëta të bankers në përmjet filialeve të saj, me një shmim për 2.2 dolar kanadez për aksion, me një vlerë për 407 milion dolar amerikan. Pas përfundimit me sukses të marveshjes, aksionet e bankers nuk do të listohen më në bursën e Toronto sa të të Londrës. Vetëm pak ditë më parë, kompanija bankers fitoj i për, për këthimin e 37 milion eurove të pretenduara si taksat të papaguara nga shteti shqiptar. Geojet Petroleum Corporation, pronare re Bankers Petroleum, është një nga komparit më të mëdha të pavarurat të prodhimit dhe eksplorimit e listuar në bursën e Shangajt, me një vlerë kapitalizimit të tregut më të madhe se 3.6 miliard dolar kanadez.